Shoqata Agropuka e mbështetur nga UEFEC Suedi zhvillon kontributin e saj për përmirësimin e qëndrueshëm të kushteve të jetës për popullsinë e zonës së Pukës. Në nismën e radhës u bë mundur trajnimi 11 grave dhe vajzave në fushën e kulinarisë, kjo fal bashkëpunimit të Agropukës me Institutin e Formimit Salesian në Shkodër. Është kënaqësi për ne që promovojmë një nga aktivitetet më të rëndësishme që mbështetet nga populli dhe qeveria suedeze në përmjet organizatës UEFEC, që ka të bëjë me formimin profesional edhe kryesisht formimin profesional të grave. Duke qenë të ndërgjeshëm për problemet që janë, për papunësinë, për problemet të tjera që lidhen me të gatuarit, me ushqyerjen e tjera tjera, ne menduam që një ndër ndihmat që mund të japë projekti kryesisht për gratë, për fuqizimin e grave, por edhe jo dhe as, por edhe për fuqizimin, edhe për krijimin e mundësive për të hyrë në tregun e punës, ishte përgatitja e një moduli për gatimin, për shfrytëzimin, mirë vlerësimin produkteve tradicionale të zonës. Përfaqësuesit e Institutit Salesian në ceremoninë e diplomimit të kursantëve u shprehën të lumtur që përmes Agropukës patën mundësi të kontribuonin edhe për gratë e vajzat e zonës së Pukës. Ci ha fatto tanto piacere poter dare un'opportunità. Nina ka kena ken shumë të kënaqur na sepse na u dha mundësia që edhe ju me ju avan këtë mundësi. Sapere che la nostra istituzione può appoggiare anche con un breve corso. Tu ke dit pra që instituti jo në mundet pra me pështet gratë edhe pse me një kurs të shkurt. La promozione della donna proprio di pra, questo villaggio veçan, grun, e Pukës këto, ci fa tanto tanto piacere. Ne jep shumë knapsi. Më pas është bërë shpërndarja diplomave për të gjithë ata që ndoqën këtë kurs të formimit në fushën e kulinarisë dhe kryesisht atë të gatimeve tradicionale, ndërsa përfituesit falenderuan Agropukën për mundësinë e radhës që ju ofroi këtyre zonjave, të cilët janë gratë pa punë, por që tashmë mund të punësohen në fushën e gatimit. Në përfundim, ato çfarë kishin mësuar kursantët i shpalosën përmes një mini panajiri organizuar në mjediset e shoqatës Agropuka, ku gatimet e shijshme dhe të vendosura në mënyrë estetike ishin një tregues i qartë se Pukës ju shtuan edhe 11 gatuese të mira.